بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله نفرند رأي محمد صلى الله عليه وسلم صلوات جدر غيظة درسوي فاميلس شوق بلجت أطيرة تصلت ليكن ذا بصير ونتيت أمريتشوما ديرم ديتن جكيمت اللهم أمين Të ndëruar vëllezër besimtarë, sot me lenë Allahu subhanahu wa taala, do të kemi rastin të ndërgjojmë nga hoxha im dhe hoxha i ndëruar Abdul Fuga, i cili do të shkelloj një temë mbi magjinë, mbi sihrin, llojet e tij dhe se ti mbrohemi nga ai. Kisha dashur fillimisht ta kem një parahyrje të kësaj teme, duke besuar muslimani se magjia është hak dhe ekziston. Nuk është qëllimi i kësaj teme që ti kam për jush ta friksojmë, apo tjese gjoha e cilja në përmet të cilave e reklamohet dinja Allahut e frime dhe këshu me rarë. Mirë po shëllimi që të besojmë edhe të këshyrimi si të mbrohemi, të i bim sebejpe të cilat ndodhë magjia, të i bim sebejpe cilat janë të cilat në mbroj. Po një ashtu është edhe një mesaj ku Allahu subhanu më tala do njerë njerëzit i sprovonë me loj loj sprovësh, edhe prej tyre është magjia, sehri, dhe nuk do të thot ajo familje cila balafaqohet me sehire, me sprovën e Zotit, me magjin, që është diçka që nuk i ka ndodhë askuj në botë. Magjia, sehri i ka ndodhë njeriut më të mirë në ftyrën e tokës, aja është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe besimtari, magjin e merë si një sprovë prej sprovët e Zotit. E urësia e sprovave, normal që në ta ka urësi. Kur Allahu të sprovoje, ka urësi. Që shtë të i bënkajmi, rahimullah, Allahu dikonin e sprovan. Dhe atë sprovë nuk ja lërgon me të vetëmin qëllim, kur e shenë njeri ju, qëfar durimi, qëfar sabri ban në atë sprovë, edhe qëfar i badeti ban në atë sprovë, se kur njeri ju është i smutë prej magjies, ndoshtë në ndonjëherë nuk e vërin, pa i është më i përpushtu një badet. Ma shumë bërë namaz, ma shumë lezëm Koran, ma shumë dëgjëm Koran, ma shumë i rrutë harameve. Wallahi, po ta dije që është problemi, ka tek Allahu, ndoshta, kur shëndoshët, nuk i banë ata, kish lutë prej Allahu që Allahu ta lajnë atë pozitë nga se hajrja është i madhë. Mirë po, se cili prej nesh nuk e dëshirojmë ata. Andaj edhe sprova, sigur se magjia, sehri, duhet me ditë vjen për 4 urci. Edhe do t'i cekë, ato do t'i japë fjallën hoxës ndërmu. Allahu na sprovon dhe njerë neve që ta shikojë Allahu subhanu dhe lep na pasruje prej mëkateve, se njeri u bëm vazhdimisht mëkate dhe gjunaj. Dhe mirësia dhe mëshira Allahu të shmbi neve që Allahu ka ndë njerë në i qënë në i sprovë, si ku se varfërin, fukarallakin, dhe një brengë, apo edhe magjien, sihrin, që të na sprovë, që të na pasruje prej mëkateve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e godet besimtarin ndë një brengë, apo ndë një halë, apo ndë një sëmundje, deri sa edhe një gozhë, edhe ndë një therë e cila e godit, vetë se është pasrim prej mëkateve. Andaj Allah ndë një pasron, në falë një të sprovon, që të pasroje prej mëkateve. E dyta, Allahu sprovon, sikur se me magji, që Allahu të ingritë e shkallët e tua në gjennetë. Për arsye se njeri me veprat e veta, ndoshtë ndonjëherë nuk e arrin një shkallë që e ka përgatit Allahu për xhenet. Nuk agjeron sa duhet, nuk falë sa duhet na file dhe këshu me ratë, Allahu e sprovon. Andaj, njerëzit në ratë të sprovës, ju rritët edhe gradën në xhenet. Ju rritët edhe gradën në xhenet, që shta pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, që po të shohin njerëzit të cilët kanë qenë të pasprovuar në dunja, njerëzit e sprovuar në ahiret, se qëfar është problemi nga dumi, durimi nga sabri që morin, kishin pas dëshirë që lëkurat e tyre të rjelin gjak apo kell, me të vetëmin qëllim që të bëjnë durim e të arim pozitën e të sprovunve, se pozitë e lartë. Allahu në sprovën që ndë njerë Allahu me dalu besnikun dhe gënjështarin. Me po cili kur sprovohet, me sprova i lidhët Allahut edhe nuk i lidhët Allahut. Sa prej njerëzve kur sprovohen, shkojnë të magjistarit, të sehirbasi. Dhe nuk shkojnë qështot Allahut dhe pejgamberi. Dhe nuk e mori këta sprovë prej sprovave të Allahut.
dhe katërta, Allahu na sprovon, Allahu na ruaj dhe kjo është më e rëndë, që Allahu sprovon që të dënoje. Allahu mendon një familje shlën sprova të shumta që të dënoje. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bi dhanbin yusibu. Njeriu goditet me privim, Allahu nuk jep rrezik për nizim, ja ban haram, s'ka bereqet, punën këtë familja, kur e shumit për mujt, 10.000 denar kanë hije minus. Bidhem bin Jusibu, për shkak mëkateve, gjunoeve të cilat i kanë bërë. Andaj Allahu, neve na sprovoj ka. E mirë që shme dalu kjo sprov, a është dënim, apo është sprov pasrim prej mëkateve, kanë thonë djetarët, kur njeriu vazhdon me ibadet të Allahut, edhe kur sprovot, edhe pas sprovës, kjo do të thotë që është pasrim. Ndërsa, kur njeriu sprovot dhe ndryshot gjendje e ti, vazhdon me lip shërim, në për sejrbas, në për magjistar, nuk i beson fjarës Allah, nuk i beson fjarës pejgamberi, ale i salatu o salam, kjo do të thotë që është duke dënum. Lusë Allah më familiar që Allah në vajtë dobishëm, edhe hoqën Allah të është përblej për përgjigjën e ftesës që në ka bon, dhe me lejnë Allah do të kemi dhe pyetje përgjigje normal me shkrim, kush ka dëshirë, vllai jonë gëzoni do të ngrihet pastaj, ka pengalla, ka fleta, kush do të mëson të shënojnë ai pyetje në lidhje me temën, apo edhe jashtë temës që është shumë e dashurshme ti përgjigjemi, atë do të mundohemi inshallah ta rrugëndosim, në sallon që Allah na bëj të dobishëm, e hoxha Allah ta shpëlbe, bujë mund të Allah shpëlbe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hamde, falënderimi takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Selatu dhe selamat kohëshim i dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekën dhe pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Fillimisht vëllezër të dashur, shfrytëzoj rastin t'ju bëj përvojë në muajin e Ramazanit me një fjalë të një dietari të famshëm Ibn Rajab, i cili ju ban selam besimtarve, muslimanve dhe ju thot, di e vllai dashur besimtar, se për çdo dit që shkon një dit e Ramazanit, di e se tu ka humb një shans me fitu gjennet. Andaj tha, për çdo dit që vin ka funi, shtoj pun të tuja të mira. Çdo her që afrosh nga fundi, mundoju dhe jepe maksimumin që të shtojsh veprat e mira tuaj. Kurse sa i përket për temës, vëllazër ndoshëm, e cilja është sihri, magjia, përthim magjia, mirë po në gjatë ligjeratës do të mundonat që sa ma shpesh të përdojnë në fjallën sihrë, është një temë, një oqan, i cili rallë dhe fështirë është mja gjithë bregun. është një detë, i cili është pa funë. Për këtë edhe shumë prej djetarëve, dhe gjallarëve të cilët janë morë me këtë tem, kanë thonë që me morë më dishmin e më diturve, i cili ka një huri të pa fund në bilemin e sihrit, në krahasim me qëka është sihrit, është si me morë për një bunarit një kofuj. Do me thonë, është një lëmi e gjonë, është një rjet i madhë, i cili është në dëm të njerëzimit. I cili është në dëm të njerëzimi. Pra që të gjithë llojet e sihrëve, që të gjithë janë dëm për njerëzit. Pa morë parasysh se qëfar forme paracitet të njerëzve, tek njerëzit, me qëfar veshje e veshin atë sihrë, me qëfar pamje i jopin, mirë bo, mbërëcija e sihrit është zymët. Mbërëcija e sihrit është katranë. Mbërëcija e sihrit është lejthitit, devijim dhe kufër dhe dalje prej islamit. Andaj, në kufër nuk ka sen të mirë, në shirkë nuk ka sen të mirë asë një gramë, po e gjitha në shërë. Lusë në Allah në zëvëgjët që muslimanë të në kanë botës të imbron nga sirë. Kur flasmi për sirën vlasdoshër, dikush të të valë, a nuk ka dhe një temë tjetër, po pse mësë me folë për diçka tjetër, është e vërtet. është mëse e vërtet se vlenë që të folë, që të flasmi, të ligjerojmë për do një tim tjetër jashtë sihrit. Mirë po, nëse këtë mujtë i Ramazanit e ki hapë librin e Allahu subhanu ve teala, Kur'anin familjar, pa dyshim dhe pa më dyshje, vetëm fjala sihr, vetëm kjo fjala sihr, është përmenë Kur'anin familjar mbi 65 herë.
Ma dhe vetëm fjala seher, në Kurani tha më lartë, përmendet mbi 65 herë. S'po foli për fjallët e tjera, si kur që është prejke, prej gjimve, elmes, elësendet e tjera, të cilët nëse kemi ko, do t'i përmin. Pasaj, vlazdoshët, vlen të cekni, një kosisht, vlen të cekni se, vetëm të dy librët më të sakt, Bukhariu dhe Muslimi, të cilët janë dy librët më të sakt pas Kuranit familar, fjallët gjin, përmendet mbi 75 hadithë, mbi 75 hadithë, përmendet fjala në gjin në dy librat e masak të Kur'anit dhe Sunetit, i cili është Bukhariu dhe Muslimi. Njëkohësisht vlen të cekë se në 6 libra kutubusitte, në të cilën hin Bukhariu, Muslimi, Ibn Majah, Tirmidhiu, falni për radhitjen, Ebu Dawudi dhe Nesaiu, 6 libra të hadithit, vetëm hadithet e saktë. Vetëm hadithet e saktë ku përmendet sihri, rukja, e frymja, yshtja, gjun të asfaltuma është yshtje, po për përndorna në të fryme, dhe me thonë mi lezu dikunja Kur'an, apo rukje, përmendet bi 65 hadith, ku të mësitte, përmend librat e 6 hadithit, përmbledhja 6 librat e hadithit, përmendet vetëm sihri, dhe lezimi i Kur'anit rukja, dhe doot që janë bon rukje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmenet bi 65 herë. Dhe për ato të cilët kanë më dyshe sa ka pos kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam njerëzit të smun prej sehirit, po vlojdoshër, edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka pos njerëzit të smun prej sehirit dhe transmitohen 6 raste, që të 6 janë të vërteta, në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam apo në prezencë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam që është bo atyre rukje, ose në kohën e pejgamberit dhe ka marrë lajm pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, sikur çaj sahabiu i ndeshëm kur erdhi tek pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e pranoi Islamin dhe u kthi te fisi vet dhe gjatë rrugës e gjeti një njerëz që të cilin e kishin lidh dhe ishte në çart dhe e fryni dhe ato ja dhan si shpërblim dhe ka transmetime tjera që ki ka lipën vet disa dele, po mbi 100 dele dhe kur u kthi te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me 100 dele. E pyeti pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, tha me çfarë ki frije? Çka i ki lexue? Me çka i ki bë rukje? Tha e kam lexu al-Fatihatul Kitab. Ja kam lexu vetë kul vet alhamdulillahi rabbil alamin, sura Fatiha. Tha tani hani dhe bini prej këtyre deleve, se po t'ishte po me diçka tjetër e cila është shirk apo kufër, atëherë do ta kishin haram me hongër prej atyre dele. Pra vaj doshër, kjo është shkurt, një farë lëzimeje, se sa është përmend sihrin librin Allahot dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Dhe t'ju ceki një informat shtes për këtë, sa ka pas sahabi, shok pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, të cilët kanë qenë smun prej sihrit. E në mesin atyre është Aisha, radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, e cila ka vujt disa vite, transmetime ka 6 apo 8 vite të plota ka vujt prej sihrit. Gjithashtu edhe Esma bint Abi Bekr dhe ka pas shumë tjera sahabi të cilët kanë qenë të smun prej sihrit. Pra vajdashër, sihri nuk është gjon e re, diçka që e ka shpik sot apo nesër, apo mirë po, kjo ka vazhduhe, do të adin gjithë se cili prej neve, vajdashër. Sarmicia mes shejtonit i blisit dhe njeriut vazhdojnë prej ditës që Allah u krijoi Ademin a.s. Zdu të hipër historiku në sihrit, se si ka orë sihrit dhe kuan sihrit dhe qishë dhe popët e tjerë, mirë po vetëm sa për ilustrim, duhet të adin se kulminacioni sihrit, sihri më i përsos, më i forti ka qenë në kohën e Musës a.s. Andaj dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e qoj Musën me argumente qarta që mi bind njerëzit se sihri nuk është asgjën. Edhe Allahu subhanahu wa ta'ala e përshku në Kur'an kur thot e sihru, inna Allah se ju këtilo, fa ju njerëzit mos ju tutni prej sihrit, prej magjijës, se Allahu ka me shkatru këta. Wala juflihu sahiru hajithu eta, dhe nuk do të kore sukses sehir bazit ku me ditë se qëfar me bëhe. Mirë po, nëse për balë i ka fjallë të Allahut, Kur'anin dhe sunetin, praktikimin asoj shka ka zbritë Allahu subhanahu wa ta'ala, së në kore asë njëherë sukses. Andaj dhe dashët, kjo ishte një rëzume e shkurt e sihrit. Kjo ishte një rëzume e shkurt e sihrit, se qka e sihrit. Djetarë ku ka e fullë për sihrit, dhe dashët, ka shumë libra shkru. Mirë po një send e cilat gjithmonë mbrejnë mendje,
dhe shpesher ja u cekë i vllaznive dhe më nkën të akohën, ashtë djetari famshëm islam, i bën Kajim el Gjozi, ka jetu rrët shekullit 6, dhe më thonë para 600-700 vjetëve, apo dhe ma tepe, thot, për kohën e vetë kur ka folë, thot, subhanallah, thot, në kohën në teme, e gjenë një numër të vogël, një numër të vogël të njerëzish, të cilët nuk janë prekëm, prej sihrit, prej mesit, apo prej mësyshit, illa men rahim, thot, përveç atë të cilën e ka mëshiru Allahu subhanallah. Pra, po folja për një kohë kur muslimanët kanë qenë shumë më të përpikë në praktikimin e fjalëve të Allahut dhe sunetit me pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe këtë dietar ankohet për numrin e madh të njerëzve të cilët kanë probleme shpirtërore, nëse lejohet me na thonë thojza, kanë probleme me sihr, kanë probleme me haset, kanë probleme me mësysh, kanë probleme me mes edhe kështu me radhë. Në kohën e tina, për kohën tonë Allah inshallah na fal, edhe inshallah Allah azza wa jalla na forcon. Çka është sihr? Kur përmendim na fjalën sihr apo magji. Definicioni më i qartë, më i shkurt pa filozofi është marrëveshje mes xhinxhijës, mes personit i cili bën sihr, mes sehirbazit, mes magjistarit dhe shejtonit apo xhinve. Një kontrat që e shkruan njeriu, xhinxhija me xhin, mirëpo njeriu do t'i nështrohet gjinit në disa kërkesa që e kërkon gjinit dhe gjinit do t'a ngon njeri ju, kjo është marvesha, ti mgon më në të ngoj shka t'a mune gjinit, thot këti njeri, shka t'a mune t'i ki me bua ama edhe shka t'u mësush ti, edhe unë ka me bua kjo është që kjo është sihr që kjo është fjolla sihr kur t'a përmena fjollën sihr qkoj mene është një kontrat marvesha me s'gjinit dhe njeri ju me obligime të ndërsjellta. Me thonë, unë e të kry punë, ti më kry punë. Që kja është, shkurë që? Që është bëhet njëri se hirbas? Se kam njëtë me kalcu që është bëhet, se nështë ati kur shkon bëhet, po s'ka shumë, ca po bëhet, në shabat Allah, zë që se këtë muslimani në këtë gjami. Të ne, ka shumë mënyra, shumë metoda. Të këne, besoj, Allah e dinë mas mirë, ti s'ka dy metoda, ja. E trejta zora është më gjithë. Ose ja kalon trashigimi dikush. E ka pas babën, babgjin, shintezën, halën, dikush ka frije. E kur ka dekën, ja ka njësë ja me fri gjalli, ja ka njësë me fri qika, ja ka fri nipi, ja ka njësë me frije. Kjo është trashigimi, qatë ekip gjithve që e ka pas, kjo ka thonë, kjo e pisët e tani keni me shku të filoni edhe u krimapit. Kjo metoda e parë. Metoda e dytë, e cila ndodhë shumë shpesh. Kjo tek ne është mas shumëti. Një grup gjinësh, sulmon njëri. Hinë trup njëri. Dikush ka në konë, hoqa, hinë trup njëri, po hinë trup njëri. Gjini hinë e trup njëri. Argumente, ka plët argumente. Êshtë hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i smund, shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po i frinë atina, edhe i mshon në gjiks. Edhe i thot, dil, kujt kam i thonë dil? Shtirti ta. Se dil, o armik i Allah, u khruji adu Allah. Dil, o armik i Allah. Që në nënkuptohet nga kjo se dikush është mrejna që me dojnë se për ndryshe zdo të kishtë e pun një farë kuptimi kjo fjallë, apo din o armik e Allahot kjo është argumenti i parë argumenti i ditë është ku thot për nga meri s.a.s. që shejtoni ecë në venet e birit të ademit ashtu qarkullon lëviz në të ven ku ka gjak qatë venë mundet me shku gjinë. Ku shkon në gjaku, na për vena, ku qarkullon në gjaku, qashtu qarkullon edhe iblisi shejtoni, dhe të njëtë në kohë mundet me shku edhe gjinë. Pra dhe da shokër argumente, të cilët argumentojnë se gjinë mund të futët në trupin e njeriu. Dhe kjo është akidja e sunetit edhe gjematit. Këtë besim e ka një musliman të drejtë. Ato të cilët njofin Allahun dhe njofin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e besojnë fillimisht se sihri ekziston. Dhe është realitet se mohimi i sihrit, me thonë s'ka sihr, këto janë prallë, është kanë të kallëzuar, këto janë kufër dhe dalje për fejes. Kush nuk e beson sihrin, ka bu kufër. Po pse ka bu kufër? Sa ai person është duke i mohu disa argumente të qarta të Allahut subhanahu wa taala. Ku thash Allahu subhanahu wa taala vetëm fjalën sihr e përmend Kur'an mbi 65 herë, prej e argumenteve më bincën e keni surën Bekare, faqën 16, e le zonja në majtë i bintë Koranit,
e lexoni ku thot Allahu ettabu ma tatlu shayatin wala mulki Sulejman wama kafara Sulejman walakinash shayatin kafaru yuallimuna an-nas as-sihr fa ayu njerz Sulejmani alayhis salam ska bu kufër po kufër kanë bu shejtan që u kanë mësuar njerëzve sehire magji yuallimuna an-nas as-sihr edhe shumë ajete të mashme të cilët i ceka ku Allahu subhanahu taala vetë inna as-sihru inna Allah sayubtilu sihrin Allahu ka me prish. Dhe kjo është akidja një sunetit dhe gjemotit do të besu se eksiston seri. Seri ka realitet dhe është hak. Gjithashtu edhe mësyshi është hak. Gjithashtu edhe hasedi është hak. Dhe këtë do të me besu dhe mos me konë një iluzionë e nëndra me thonë ave se s'ka, ave se s'ka, jo ka u hajdoshë. Nërsa ti ish noshe, elhamda që t'ka shnoshe Allah s.w.t. Nuk t'ka sprovu Allah s.w.t. Dhe që ti ish i dishëm, ti ish i bindëshëm se me të vërtet sihri eksiston. Vllajdashër, e kisha një hamendje, e cila ishte a mi përmenën, a me folë për simptomët. Shenjat kur njeri ju është ismun prej sihri. Po kam e cek një rast, ishmi në Egjipt, ato shka në Egjipt e din, erë një hoqë, Allah më shirof, është gjallë, po Allah është, inshallah Allah së gjithë, e falë dhe e mbron, në shpërndoj të një liber, të cilën e kështë shkrujt për sehre. Dhe kërra shpërndoj ti e mura dhe po e lëdzoj. Dhe i cekë e simptomët e sehre. Ate ishi 27 simptome. E për 27 vetë që këtu ketë ina, ka një ka di i kina sa glanë. Dhe më të sëmë shtapë kërkush. E une po i lëdzoj, e lëdzova të shku të poshtë, të shku të poshtë, për shemë, dhe një për simptome është namaz, kur ti e shumë të hapë të goja. Dhe së fonë Allah, një dur. Të lezu ma poshtë, të lezu ma poshtë, të lezu ma poshtë. Një prej simptomë është domin gujtë, një e gujtëve. Edhe qatë e kisha, thashtë, fanë Allah, banën dy. Të lezu ma poshtë, të lezu e treta. Allo, bona vezvej, se thashtë, pasë këmë baba. I së mund të më përë. Erdo gjatë, ishte një dikata, ishte poshtë, zri pa poshtë, ashtë që përshka problemi, e moment kina pasë për dorë grosh qatë, të më tonë kina umër grosh. Ishme të umër buke, edhe këshme libre, kur zri pa poshtë, po është thashtë, valla, fiktive, 27 dhe më dullën një atë tre. Ajo gjatë dhe kujtojtë pa këtë njerëzit i kanë ka dy atë tre s'fa libje. A më nësë janë të vazhdushme, të përherëshme, dhe të gjithmonëshme, non stop, dhe që atëherë e bini vetë të masë. Po, kujtojtë ajo gjatë ishte shumë hoqë psikologë dhe më buni një bitë, dhe a ki problem një badë, dhe më thonë, a mos hikë të një namazë, a që kanë problemi? Tha shërë e lhamë të kanë regullë ashtë, tha të mëse ki gajnë. A nëse i ki që ato 3-4, dhe fillon me shlajfit një baditë, fillon si net milion, vitrin mësë me falë, kuronin mësë me prejkë, ata kështu, atëherë Allah bëri vetit masë, këshërë, bani vetit ja rruke, ja shkot dikon, ja kontrolër vetë vetin e ta. E kështu që isha më dysha, mi ceka jo, po prap halo, terin që këtë minut prap jam më dyshe, a kam i ceka jo, mirë po do t'i cekë. Mirë po prapë prej amanetit e thamë nëse dikush të të kamë, mës të more vetë me thamë, haqe valla, edhe unë i pas këm di, pas këm trej, pas këm ka. Kena me do njëri unë për tjetë në gjumë, simbole, simptome, që një njëri ka, mësysh. Këto nuk jam vetën për serë, valla. Mënët me konë mësyshit, mënët me konë hasedit, mënës me konë prejkës gjinit, i cilit të vënë mes, po mënët me konë edhe serë. Kena me do e dy pjesë. Simptome kur tjetë njeri unë gjumë të fletë, edhe simptome jashtë gjumë, kur tjetë e qumë. Mirë për matë dukshme simptomët janë kur ashtë njeri unë gjumë. Kur fletë njeri ju, nëse ka disa prej këtyre dhe janë të përhershme, të vazhdushme, atëherë vajdashër, mirë ashtë me vetë dikantë, qka me bonë, qka me marruë, se vallaj bëllaj vajdashër, e cekë i shpesh një shembo, që që këto palomët, si kajnë 5 gram, të leta janë. A? Shumë të letë janë 5 gram. Fillimisht, unë i majtë që gafë, që qështu i majtë, 10 dit i majtë. Që që gafë. Mirë po, mas një saatit, janë njës me një një lodhë. Edhe që kjo është e letë, a? Shumë e letë është. Shumë e letë, nuk kopë një farë peshe. Mirë po, pas 10 minutëve, janë një me një një farë lodhje të ëmbër. Po mas gjithë saati, filloj vëlla me një ka pak lodhje, pak si mirë. Po mas një 5 saatve, halon më shumë. E mas 2 ditëve mbijet këtë krajë, nuk e një hiqë krajë, se një ashtë krajë e majo. A po që shumë letë, 2 gram i ka kjo, 2 gram,
ama kur ti mojsh në stop pinjesh. Qashtu është edhe mësysh, qashtu është edhe hasedi. E man, njeri i fort, mashallah, duron, vup, ama mas e 1 vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, ku da shumë, a zru, u zru fideoni, her një kof, atëherë, ndoshta është vonë, se seri sa është ma i vjetër, është ma problem. Këtë do me thonë, kjo është hasedi. Shembët, shembët, simptomët të cilët. Kur thash, seri ma i vjetër, është ma problem, do u këshirën edhe u keshën. O vloj doshër, me nejtë me një shpi, me qira, sa është e jotja, di që sa është e jotja, nejmë 5 vjetë ati, me torë qira gjia, me tonë dilë të me të hatë. A e di që sa është e jotja? A? E di që sa është e jotja, edhe di që mujë për mujë këtë donë fara të qira gjies, me tonë dilë të me të hatë. Ku e gjitë të bashkajtë, a zbanë edhe pakve, para mdo me e posë mrejna 10 vjetë një, edhe mi thonë dilë. Edhe ajë valla mas një dhëtë valla prit një klave. Ka procedura. Përke? Sa ma frik, ma mirë. Sa ma shpet, ma let. Lojdoshët. Edhe një herë e ceki për amanet, që musë t'ju baj dyshime. Këto shenjët të cilët, simptomët të cilët i ceki, musë i mirë një zdrava dhe gotovo. Dhe më konë, oqë i tha një e kam e kam e dhe u krimo abitim. Musë i mirë një kalëp. E para. Se se gjumi natëm, grati. 4 sat shtrat, her t'ja, her majt, her të nalt, her të posht, her fësi të qil, her me muzik, her pa muzik, her me kuran, her pa kuran, 2-3 orë, 4 orë, sa pun me zonë gjumi. A më jo një her, se i ka hup një 200 euro sport, s'ka, se ka thëm që natën gjumi, normal, se ka hup. Mirë po për gjdo kodë, më thëm me vjetë, aji nuk e di me mujë, ai nuk e din se kur ka flet rat me vnu krijen një astit bismila, mas 15 minutave me flet. E qëki njeri, ashtë mirë me shku me vetë dikan se qka me bonë, qka me marruë, kjo është e para. E dyta, gajle madhe, gajlosët shumë, edhe të gjohët natën shpesh. A me thoni, ndo latina gjatë natës mu quë 15 herë, 20 herë, se cilën e 15 minuta mu quë. Po mos na bëjë puna shku njerë në kitë me shatora, a e njoni se cilën 2 minuta u qëjke. A e s'ka pas për serit, a e ka pas për tutës. Do me dhonë, nëse gjdo dit, kur flinë shpe, ashtë i sigur, s'ka gajle, s'ka mërzia, edhe qohët si shpesh, do me dhonë, si shpesh qohët për gjumit, ashtë mirë me shku me e vetë dika. E treta, shef fondër, njështë të cilët e sulmojnë, edhe ki do me e thirë dikan, apo dikush do me e mitë, apo dikush e nga rejnë, nga rejnë, në qëndë, nga rejnë, do me do në qarkënit, do me e thirë dikan, po s'ka zonë. Kjo është e kundër të onkëthe. Onkëthe është diçka pjetër, edhe onkëthe është preksojnë. Edhe onkëthe është preksojnë, apo onkëthe nuk ka sërë, dhe doshë, mojnë animen që ketë, onkëthe nuk ka sërë. Onkëthe është shejtoni të vindë gusë 2 minuta. 2 sekunda, 3 sekunda, veç t'i këto, ta nëllë frimën e, veç t'i fytë dorë, edhe t'i mundosh s'ka ase lamblas, ma t'i asë kur gjo. Edhe qka, kjo nuk ka sirë. Sirë është e përheshme, me konë sirë, qdo ditë ndohë, a një herë djerë në vjetë, normal, se t'ka të shëjtoni që unë jam këto, mos frej mirë, rratë, që u falu bile. E treta, shef shumë ondra trishtuse. Shef ondra trishtuse. E kur tha mundra trishtu sërë, një unë i një ditë, o që tha komë si me flinke gjenin dem, tha shta probleme, pëse tha trishtuot në atë? A, mirë. Po shka këshirë gjatë ditën, tha gjatë ditën e këshirë të cufën. Edhe bëtë bongi. Ku mos mu trishtu o vlajnë në atë? A gjatë ditën, firmat vizatun, shef kulqede, shef të uvra, shef të upre, a kur të flinë e ondër me qatë ka mu morë. Dhe me thonë njërë me ty krije, njërë me katër kom, njërë, të vazhdushme, atëherë dhe dojdoshër du të mira vetit mas. Ka shumë vlajzë, ti më shepa ma shkurt, edhe. Nëse shep vetit të ropi në altit, shpesh, të ropi në altit, u para zveron të vë, u quve. Nëse shep vetin të ngarin gjarpënit, nëse shep mi, nëse shep qenë, nëse fol jera, nëse ec jera, nëse i kërësit dhëmë të flenë, a ki po të dikush flenë, keni po nështë apo nuk e dini, e dini kur flenë në atë në dikush, i kërësit dhëmë të hava. Nësë po në ketër e një të i kërësit, a në gjumë është,
edhe kjo është shenjë prej shenjëve që ka problem gjini atë. Me po ondra shpesh, edhe ondrat këqija, për edhe ondrat mira, nëse janë ondrat e mira, që ka i dojnë të rritë, si shpesh, edhe është problem. Edhe është problem, edhe është problem për problemeve më të mëdhoja. Allah është pëlla nuk e fanë dikant që është të jala për lërë. Me po ondra, njerës me ftyrat të ndryqë, që diqë. Dhe me thonë, shef në ondra, njerës me virtytet që diqë. Dhe me thonë, e shef njerën me gjash krije, e shef njerën me brina, e shef njerën me dhonë të mëdhoja, më shumë, shpesh. Në forma ndryshme, jashtë që ishe ka kriju Allah, edhe kjo është, s'po tham që jashtë i smund, prapë për potencial këtëse, nuk tham që jashtë i smund, po ka shenja të cilët do të mase. Pre shenjave kur tjeti i zgjut, dhimbje krijes pas e për. Shkon të doktori, veshti ka mirë, hunën e ka mirë, fytin e ka mirë, gjakin e ka mirë, analizët e krijes i ka bo, magnet në rezonansa, abdab, duboka incizimin atë madhën, atë voglin, këti ka bon, kur gjo, doktor Kretenski, kur gjo, ati i dhe më krija. A i shkone ban i hijomës hefte, e pasaj nëse nuk i hiket edhe për hijomës, atër e stan që e ka, po mira është ne e provu njëherë me qikë se qka është problemi. Edhe kur tham të krija, dikush të avish krije në gjo, jo be jo, mundet me dhim të kraj, mundet me dhim të koma. Munet me dhimë qdo gjimtyre trupit, qka në trup, munet me dhimë dhe me konë se për gjinje. Mirë po prapë e potencoj, shkon të mjeku njëherë, shkon të mjeku njëherë, të kontrolon mjeku, gjaku në mirë, në qizimët mirë, këtë regullë, si pas mjekësis të jetë tip top, super jetë. Mirë po prapë dhimë jetë vazhdojnë, atëherë këme pasë dhe me thonë ashtë mirë dhe preferohet, që të mash këshidh për dikujnë e cili është persona dhe vatë e cili i dinë këto sindë. Si fati të mëndonë shenja e ditë, simptomi i dita sududit, dhe në gjuhë në rapi dhe në sududit, refuzim, këthim shpine, s'ka qepin gratin mu falë. Heq, që aja përmin e gjamiën, s'mi aja përmin zjarën. S'ka qep me përmin dhe allahën, një thu bandë dhe i kërë, shka të thurë. I dhu bani këtë bjepsa dhe ka, bani këtë, në me thonë, e gjithë vetë vetën gjithë mund më lartë namazit, s'ka më rakë mi falë për gjemot falët, e lamë dhe falët, po hikpi namazit me gjemot, qëshimë. Apo s'shkën në gjami, nuk i falë sunë ne. Të ketë janë simptomet të cilët ashtë mirë një riu me i bo rukje vetë vetës. Pasaj, me t'hik mendja si shpesh. Si, e këto flitëron kjo, t'hupër. Opa. Mas 5 minutë të vëpët, e, shka po, mas 5 minutë të vëpët, e, ku janë, ku si, dhe me thonë, arat të të në shuru të hikje e mendjes, nëse të hikë mendja si shpesh, a bitër si shpesh, për shembol, ki të në pazarë dhe venë, ketë lobovët dhe dinë se të t'ikë kolaj bjevët, pse menë si gjitja të komedit ka i kije, atër e mirë ashtë, me shkutën e kush me vetë, se shka me bon, apo e qish me bon. Për të cije mollë, pri tapsh i madhi, kut i ngrati, i malit. E këtë kështu shpa. Ska takat për kur gjoj, hupët takat, shkon gjakin e ka, hemoglobinin e ka, 180, amu i kut i ngrati. I raskapit. Pse i raskapit, se gjinte ka rajt tanë natën atë. E ka një dërmun gjinte tanë natën, edhe në fond, ase. Kur qohët mëngjes, në trup, trupin e vetë, gjinë shenja, të ma vjafta. Qotë, sa pa, kur ta shohë fë vetën, ka kraoj këtë qenjat ma vjafta i ka. Kjo ma shumë ndodhë në gjinin femërore. Ka dhe të djemë, ta mëna dhe i përqenë në gjente gjinia femërore. Sidëmos, që këtë pjesë, qafën, që këtë pjesë, kraojë, gjoksin, edhe kofshët, ma më dhonë nëse gjenë të shpeshta, shpeshta, qenjat e ma vjafta, ashtë mirë me vetë dikan, edhe me vazhdu me hopat të cilët do t'i cekë. E nëse i ka diku shkejt që të shkaj cekëm, letesh mas dherë se djabë në mërë në telefonin. Po në shabat s'kop të këqatime kejt që i ka njëra për nërë një.
raportin njeri-gjin. Raportin njeri-gjin. Ka gjinit të cilin e merë kontrolën njeri-jut komplet. Apo shtet bë njeri-jut komplet. Kësa i thënë mes kulli. Dhe më thonë gjini e ka kitë trupin e njeri-jut për shtet. Për t'i ka nështë, në është në fantastik nështëta, a më ka realitet, ka zlashtë. Kjo në realitet mu i, dhe me thonë për fatë keqë, dhe me thonë edhe për fatë mirë, një të ngu për fatë keqë, pak si vonë në kam tek se kam posë më plan, dhe me thonë me morë laptopin, edhe me morë atë video bimin me u kazu faktet të vërtejta, dhe me thonë qeshka është, dhe nuk është problemi që fullem, dhe me thonë e kopë komplet një riu, dhe me thonë komplet një riu, vëgjudi një riu, nuk e ka, nuk e udheq një riu, po e ka gjimi, so i thënë mes kulli. Për që më gjatë rukës vojdoshër, gjatë letimit Kuronit, kur të lexosh të smurit, se une nuk lejemi thonë smurit, po të sprovumit. Të sprovumit, ndodhë që e folë, se jene të kalëcën, piktuj, të kalëcën, për që më një prej rasëve që në ndodhë shpeshat, që smurit e në shpe, kalëcën serin, ku është për që më kursa, ku një ngratin në cërvena vodë, e ta kalëcën e cërvena vodën, e ta vizatën, ketë. Kosovës, pepse përna, tipi Kosovë e të cërëna vodër, kështë të kalëca. Se gjinje e di vendin dhe të qënë ati. Për shemë, këna pas rast të cilën, shumë raste, për një apër raste për shemë, piktujt në Tetovë. Ne frishmi këtu në Shkupë, në kalëca ke vore në Tetovë. Filoni, beri filoni, ti lidh me qëketat, me qëketat, nëse këpesh ka në tjatë, dera e voreve nuk ka të me thonë nëse këfakë. Bravo. Nuk ka asë, të me thonë, nuk ka bravë, janë që kështu. Kur shku me atë e përme gjetëm qatë volin, pi cilës familja është, pi qka është, kur shku me vetëm qatë janë volin të filja në familja, e gjithë u gjithë volin, edhe u prishë. Të me thonë, kjo është realitet, nuk jam t'ju kaltu, diqka se. Kjo është kur ta morët komplet gjini trupi. E dyta është, mes gjuzi, të me thonë, ta merë një pjesë trupi. Gjini e kontrolon një pjesë trupi. Qishe kontrolon një pjesë trupit, qëta e ka me më kalëcuar? Jo që e di, po shembol konkret po ja. Keni pa e një prej rastave, një prej sireve që është e përhapë në trojë tonë, apaj në sirë që mos me metë 7 zone gruja. Shkon doktor super, i thotë doktori, super i gjive zorët janë super, këto janë super, këtë. Kur qkoje, ta ma flinë me grujën e vetë, sa pun me metë 7 zone. Qëfar punë e këtu ka gjini? Gjini kur gjohë si banë, truk atina kur gjohë, heq, kur një farë domi, heq. Asë nuk e pengon namaz, asë nuk e pengon kur gjohë, heq, aja është normal njeri, njetën e përdeqma është normal. Vetëm një punë e ka, qka banë? Mitrën e lidhë mitrën e nëmës. Nuk e leve zorën me shkuet e mitra. Kjo është një, prej metodove të cilët. Apo e kene një të lidhën me, të lidhë gjini, i kanë lidhë, bure gru i kanë lidhë. Skaj, qatë punë e ka, qatë punë me t'lidhë, këti super i e normal, mësë me pasë të bashurë të një e mashallah, ku vetë, hanë, binë, zronë, këti banë, a më ku të shkojsh me bashurë të në tonë me fletë, skaj, qatë obligime ka gjinje, shembo konkret dorën të koqitë, të pinë dorën, ka njerëzit vladashër, njofë njerëzit të cilët pasi që kemi frikë, apo në zënë ndesh besë, ndesh mësë përsa 40 vjetë e kam një dorën e pime. 40 vjetë, dorën e ka posë pimi, se ka një që e duat dorën e vetë. Po, alhamdulillah, do edho, kjo është me të kapë gjini një pjesë gjimtire trupit. Ka gjini të cilët ka në obligime me të aprish bubrejkë. Ka gjini me të aprish komën. Ka gjini me të aprish kryen, me të aprish syrin, me të... Po, më thonë, për muë, gjitha janë të vërteta dhe të provume. I kam, do me thonë, jo që unë i kam provume vetë vetën teme, mirë po kam parë raste konkrete të cilët kam pasë që këtë probleme. Mu mi o cekë, jo një rast po 10-15 raste të cilët kam pasën seher për bytje, për shembol, apo si rast. Kur e punë të mitra për nëshollat, dhe të cekë në më vonë. Ka dhe mes dhe e, do me thonë, seher i përhepshëm. Seher të përhepshëm. Do me thonë, non stop me konë kime seher. Non stop me konë me seher kime. Edhe e katër të ashtë i thënë bimes si taif me të prej ka pak, me të mshu ka pak gjini. Me të kalëzu që këtu jam. Me të kalëzu që këtu jam. Ej, sikur që thash, onë këtë fejtë.
On këthi natën, ajo edhe sprejt një rrë e këshile për me vetë, akun të hecë, e qanë një pare, të ka pa ti të flitë, se ki bu dhikrin, ki flitë pa abdes, ki flitë gjunub, e ka thonë prit pak, ti ka të zeqe, edhe unë jam këtu pare, edhe të furo opë njerë, edhe mas një vetë bizarë me të, mas, kur gjës të teke. Lusë në dohë në zëvëgjët që, në banë për e atyre të cilët e njofin këta. Vlajtë ashtë, patat shumë e full, kem të këshilë sa atin edhe sa kam ledhë nëne, pa om ledhë një qamet material. Po, edhe hoqë, veç atë këshilë sa atin e më duket të më apën e di hoqë, pak, shkurtoje. Vlajtë ashtë, kram i cek lojt e sihrit, matë për hap me të këne. S'po foli për lojt e sihrit, sihr ka për gjithë shka, vlajtë ashtë, manja një men, sihr ka për gjithë shka. Ani për çka duhet me të bërë të banë sihër? Ama ka njerëzit të cilët vetë vitës i banë sihër. Vetë vitës shkon i banë sihër, apo t'i kuna familjes vetë i banë sihire. Qish ashtu, pëse kam një avcek një rast konkret, që ato shken të karqiot nëse dinë, a ato të anëve tjera, i shalda shkën, nuk shkën të mësue, po shkën veç ka përsimit edhe shufë. Ashtë një ujt, i cili të thënë ujt i kuq, apo? Të karqiot nëse dinë ku ashtë ujt i kuq, pak ma shqip i thënë që dhe nga voda. Po ujt i kuq, po i thënë anë. Dhe ujt i kuq, lojda shkën ku të shkojsh me zri poshtë atë të burimi, gjenë të isha atë. Apo? Gjenë qera, gjenë majica, gjenë donet mreshme, tjashtme, shka s'gjena. Qka është puna atë? Qëta ju ka të zemre, shka është puna atë, dojdo shkë? Ate, egziston mundësia me konë vendbanimi gjimëve. Banën gjimët atë. Dhe gjimët për me artë të kënjëriju, për me hinë trup njërit, i ka dy mënyra, të cilët janë të këne masë shumë t'i përdojë. Ose të vinë me imrin tanë dhe imrin e nëmës. Ose vinë me imrin tanë dhe imrin e nëmës. Edhe të të me ditë lojdoqër se gjithë t'i dojnë në katër loje. Ka gjithë tokës, ka gjithë tajret, ka gjithë zjarëmit, edhe ka gjithë t'ujit. Edhe lexojsha një ditë për këta, tash në botë, kur folim për një njeri i cili supozohet që ka me pasë pushtet në bikë, folim që ka me pasë pushtet në bikë katër sendet, dhe me thonë bi ujtin, bi zjarëmin, bi tokën, edhe bi ajre. E pse i cejka këto, se magjistarët shkronjët e gjimëve i ka ndohë. Pse ta mërë imrin tanë dhe imrin e nonës, edhe e këshirë, përshimë dhe imri atë është Muhammed, imri nonës Magbule, shkronja e pare për bashkët është mëja, apo? Edhe është ta e këshira i mëja, jo që e këshirë pa jetë di. Në më thonë, kjo mëja, shkronja më, a është prej shkronjave tujit, a është prej shkronjave zjarëmit, a është prej shkronjave tokës, apo tajre. Nësa është pi tujit, e për mali thotë qëtë në ujë. Edhe pi e ujtë. Nësa është pi tokës, thotë vorose dikon, shtinë në tokë dikon. Nësa është pi tajre, thotë lidhë me nëjë dekë dikon, të edhe të kapa ajre. Nësa është pi tujit, thotë gjuje rejkë. Allo, këto i dojnë që këtë mënyrë, edhe ti mas nejna e banë. E ku thasë se ti i banë se i dhe vetë vetës, që ishtë i banë se i dhe vetë vetës, shkon e në cëve në votë, edhe ti për më ishnosh kur ti lojsh sinë, qka dush me bojë? Me lirë në e tesha tja, po. Pa qare, do me thonë, shkon atje, e gjidi për martë e ti thash mënyrë e parë ashtë, me imrin tanë dhe imrin të nonës, matematikë të cilin e dinë se i vazë, magjistarë, e atë mënirë e ditë piteshës tonë. E këpa, kur qështë se i vazë, të këtë magjistarë, e, se mu më dohë, vinë për me fri, hoqëra thotë e kam një teshë të atina, unë sos punë me teshë. Ja se sos hoqëra punë me teshë. Vesë se i vazë, sos punë me teshë. Se me njësën tonë, na përmet njësës tonë, gjinë e dinë se ti kushije, qka i edhe vinë të futë më tropë. E kur qështë se cërëve në voti e merë një teshë tonën, për shembol, edhe e lidhë ati, për çka e lidhën, e lidhë për shembol dhem kryja, me të nëllë kryja, edhe e lidhë. Ato të gjithë qka janë ati, ato të mori nërë njërë kështë, e filoni, tak vintë e ti, kur të shofin gjinin ati mrejna,
Ati dhe qyre për nja 20 dit më zgabo me e prejkë si dërmënën që tek, se një nga grupë, mafiash, ati plët janë. Më zgabo me e prejkë si të mitëna. E laj 20 dit e le, që a ki buti, ti, mas fori, që a ki buti, i ki buti shqit për Allahot, për ndaj. E ki vnu Allahon për mos. E dhe kur ta shosh vetën rahat, e, super jam, i kam leo sinë, cërë në avot, më të qenë në sinë të edhe qishtë. Tu ka në qenë sinë, që i ki pas njët në sinë. Ka orë gjinit i ka plas njët e syve, e dhe kërë i ma beti. Se gjinit për menet, drup njët e të vojdoshër, pa tjetër e ka me lidh njët. A dhe pa tjetër. Ska shumë sa menet gjinit, drup njët pa njët. Për këtë edhe Allah s'pan të dhëtë, vë mishërri në fërthet i filhukat. Dhe kërkojmë brojtje prej shërrit atyre të cilët i fri njëve. Se për menet gjinit, drup du të me lidh njët. E ku ki dhimbi ma shumë, që atë janë njët ma shumëti. Shko një ban hijomën, shembol konkret. Së mundit, shko një ban hijomën që këtonë. Kur të ashtë, o gjatë të më dhimë shumë, janë të më morë mendë, valla, o janë të të morë mendë, unë e di se janë të të plasë një që i ki posë këtonë. E dhe një aditin e pengamerit, argument nëse do një me ditë është aditin e pengamerit, sa nësëllëm, kur vinë bromje, vinë shejtoni, në kofkën, e se cilit, pre juve i didhë tre njëje. Abo, kush që vëtë përmendë Allah, në zgjithët një, kush i falë namazin, kush me rafdes, dy, kush falë namaz, tre, edhe që atë ditë në sabat qohët, i zjellë shumë, edhe plët energji, për ndryshe, tha qohët, pritafsh, edhe i malit, s'ka hiq, e ka kopë plëkshtia. E dhash, kur qëkësh ati, kur ta lidhish të eshën tonë e vina e gjini, i ka dy opcione. Ose njët i prish, se qdo njët shka lidhët trupin e njërit prejo në zgjive, në lidhët për me të botë dam tije. Të lidhët dam me të botë tije. Dhe sa ma shumë njët që i ka njëri ju në trup, me dalë gjini, sa është i lidhë shumë vorë. Për shembol, një smunë që është 20 vjetë, e Allah alem sa njët i ka në trup. Allah e din se sa njët i ka në trupaj. E këtë të njët do të më prishën, do të më plasë, apo do të më zgjidhën, që me dalë gjini, me qenë shumë alet. Për këtë dhe shkon njëri u ka njërë vetë vitë si për nëzirë, qish e merë një tesh mija i ka në natën edhe shkon atje e lidha të teshën atje, e laj gjini shkon për, tërëp shkon të gjini atje, me ko një smund, në kri ma vitë. Për e cekit që këtë gjini, si dhe mos Ramazan në vajdashko, prej përvojës po foli, se njerëzit mas problemi ka në Ramazan për gjimve. Kush ashti smund për gjimve, të leo është në matë madhe ka në Ramazan. E dini pëse? Së lëviz shëjtoni lërësha. Mas por është i lidhë për Allah, po edhe fillon njëri ju i baditet një shtu. E kur të shtu i baditet, levizet janë shumë atë vogla. Për këtë dusë në Allah, në zogjen, që të naban për atyre të cilët i din këto sende edhe ruhemi. E ke po, smuhët dikush, fëmija kërkon me shka e lojnë sinë të vëzni. Shka me ruj pak në vetore të lojnë asinë, se i nalët këti në e kërë. I nalët, Allah. Qësë i nalët? I nalët, por me dorë i nalët. Ka pas mësish, a e ka pru një gjenë atje dhe a e plus edhe një dhe e ka stabilizu një 50 minuta, ju ka po duplo ajo. Lojët e sirëve të cilët janë mas shumë të përhapta të këne. Numër një, sirin domjes. Kur thamë sirin domjes, mos i shkure menja që e domë veç burin për grujës. Kjo po, ndohë. Mirë po e donë babën prej nonës, e donë babën prej evladit, evladit prej nonës. Ndonë shukin prej shukin, ortokin prej ortokin, dosti prej dosti. Kjo është, për këtë edhe Allah, e të një aditën e pengamerit, sallallahu alaihi wasallam, qka thotë, shejtoni e ka fronin, ku e ka nujë, për mi ujë e ka. Edhe vetë ne në bromë, e në kësham vinë atë gjithë, qka ki boti, unë i kam bo këti, unë kështu, unë i kam bo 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 Për këtë gjithë ma besnik, shka janë, kur ti të sirin domjes, gjinja është ma besnik, se shka shpeson mësë përmera Liga në Shampionit edhe në Grejtë. O dhomë, kur ti të sirin domjes, gjinja është ma besnik në punën e vetë, pse shpeson se nëse jarin qëllimin, nëse jarin qëllimin, e merë atë buroj, atë farkurorën që e ka iblisi shetoni dhe mund gjithë e vejnë e vetë dhe knaqët pak për disa minuta. Kjo është shkurt, vlajtashe. Po ju thamë shkurt, se me ju cekë raste, mu me ju cekë me cindra mija raste dhe shembuj. A për mënirën e shërimit, ka me full mënirë globale. Se për shërimin gjdo rast, vlajtashe, mojnë e menta është specifik e frimjes, rukjes, që gjdo rast e ka e shërimin e vetë. Ashtë muhabit,
janë disa sendet përgjithshme për këtë vlerë. Ama ka raste, për shembull, ka raste që kena pas ashnosh njeriu veç me një ajet. Ja ke lexuar këtë Kur'anin s'ka lëvizje gratë hiç. Veç. Veç për shembull, ja lexon O le ka dali me t'il gjinnet o inne hum le muhbarun Me të vërtet gjinnë të din që kanë marrë prezent për Allah me në t'i dale Lecëja pekarën së lëvrit hiq, si pulj Lecëja këta jetin me në t'i dale E për këtë është në fund Do t'i teki mënirët e shërimit që vlen për të gjithë Kjo është i pari, vëlletashtë Shembol disa sinjalit të sihrit ndamjes Ingrat e ka desht atë qikën Janë desht pe Vitit parë në gjimnaz, vitin e ditë gjimnaz, vitin e tretë gjimnaz janë desh, vitin e katërt janë desh gjimnaz. Ka deshte, ka lipë, se ka dhonë, a munu me morë, se ka dhonë, e 100 dalavera, se ka dhonë, ja ka morë, e ka dhonë, se ka dhonë. Në fundë më martohen, me 100 qamete. Si të fejohen, ne e sretë të zdo mja pasurate. E si ndodhe që kështu, vëhet ashtë, e dini që ka të shkatë. Duhet me shku, apo buri me gruje, super i kaj pas raportet, ma shallah miri kaj pas raportet, super, ma abet, miri, super. Kur ta shosh për një dit, katastrofë. Qenë tjetër, përshimë të jithu gruje sa qovë, a flete, kris, shere, e përlomja. Ko problem. Qep gruja me ftyr, thot valoj, si e ti qaj, si të mu duk ti mu qaj. A ka, ka. Ta ka zhe një rase, një vla, një inspiroj pak një kalëzëve. E kanë fri një gruje, vla, e s'ka ndodhë të ne kjo. Ka ndodhë shtetarove, e kanë frije. Masi që jashtë në moshën, ka thonë, subhanallah, mas 40 vjetëve kanë po venes burin të fëtyrën e vetë. 40 vjetëve kanë po fëtyrë, fëtyrë majmuni. A në kur e kanë këshirë, e kanë këshirë fëtyrë majmuni. Po pse, vla, doshë, sindin e parë gjinja, hinin trup shkon krije që këtë shkon. Të truni, edhe qitë për shka tutë është mas shumëti. Shka t'i droti mas shumëti, për shka t'i panika mas shumëti. Për shembol, panika t'i se kime dekë, a e ta mush menën që kime dekë. Për në me të mush menën që ti kime dekë. Ta mush menën, për shembol, ki panik për zemrë, se ki pas t'i kanë të mund për zemrë, se ka ka për frakti, ka dekën, edhe ti ki frik i frakti. Ta mam, hinë gjini, zemrë anisë hejtë shpetë, rejtë shpetë, edhe Kur që është doktor, do të super me këtë zemrë, në loqë këtë. Për këtë të është sindin e parë, ka shumë asë e po, mos të zgatë nëse u pasë në buë, 49 minuta. Dhe një fëtë mojë minuta. Në shala, sa problem. Pa më ledhë shumë të materiale, Allah. Kam jë më shku shkurt, mos të zgatë, se i redit është, E para thamë është sirët të frikë, të në është masë shumë të kjo, sirën damës. E dyta është sirën elenë, sirën për në pasë dhimbje. Qish është kjo? Gjinje e ka thash vështë një dëtyrë të këte. Me të bodhë dhimbje me një gjithirë të cilën dëshiron të dikush. Si që thash për shembol, Trupja jo të super, është normal, në gëmë Kur'an, e ka rase në shkon një friqe, për e ka të një rast, në thirja, aje vlaj për lezoj Kur'an, lezoj Kur'an, lezoj Bekarën, lezoj Atan, lezoj Këtan, lezoj Atan, lezoj Këtan, hyq vlaj, hyq, normal, njëri, edhe mura një farë përshtipje se, pa po bezvej se njëri, atë e se pasat kur gjumë. Edhe po e veti që shka banë, shka i e thamë fakultet, jam sa o gjumë kamet edhe një provim, sa pun me dhëmë provime. Valla thot, vijgjolla, vijgjë, sa pun, vijgjë. Pshelisit, janë isë mi ledzua jetet e ilmet, diturijes. Për e kur i thesha, o, mashallah, ki ka me gri fakultetin, Turki, kina me që magistratur, me të diturijin ratë. Onaj të sendin e ka posë vesh për diturijin, aj për të sendet tjera, akun normal njeri. A më me mësue, jo, ka sirë për rësk, e njofë një rast, ku shkën e frina për rësk. Ja kanë posë serën që mos me posë mishteri, ja kanë stërpik për shembo shtaj ku me ditë se sa biznesme, ja kanë marrë me afrimitit. Po kja është realitet, lavit, për e kalëzete, më thonë që thash, muni me duru, ndërsa njeriu e duron njeriu, sigur kjo, moni anime gjithmonë këtë 5 gromë që në duron, mirë po ku qkojnë në bashkëdinësi, bjenë. Edha, ka njerëzi me zemrat këqia, plëtë, po vlojdojshë.
Plot kot. Për vëtë vetëm një rast, kër i këna morë të Aisha, foto. Veç foto janë kohën plajtoshe, për e thamë bi, 5.000 foto janë kohën. Veç foto. Së po foli për të isha tjera. Veç foto, janë kohën 5.000 foto. Po ka pas fotot një opshë. Po kur e shqip që ata, ka pas e hire pita isha firmës, vlo, komplet firmës, me gjimra, me bejimra, me direktor, kur shashtë me kursat. Ka pas politikan. Me emra, me bejimra, e kimi në qizimët, kusht nuk e pesan, lirish mundet më orë, dhe opet që e kam qekëshin e stikën, shka ka lip, shka s'ka lip. Kjo është. Thasht edhe, nuk ka sjendet të cilët, bohët cili për një sebe. Sjendit bohët për një sebe, për qatë sebe që ka e ki, qatë e ka me troka. Sjendit dytë, cilë është i përhep, është i përhap e tek ne, është sihri mos martesës. Ramadon, i ka bo 40 vjetë. Allah, e shë Allah. I ka bo 30 vjetë, 35 vjetë, s'u delë vlatë. S'u delë, bëqë. Ma shë Allah punë po, ma gjistër po, ma së këshini në me fitive. E këto, ngucët ma shumë njërën i me tjetin se një fën, po, zdo me thonë se gjithmonë, zdo me thonë se gjithmonë i ka fajtë sëri. Mirë po, 90% rastëve, Allah dashkë, dhe të ka të zëjtë, 90% rastëve, Allah din e mas mirë, ti ka problem. Se ka t'i kushe nuk martohet se shpit nuk ka, Allah dashkë, normal është, nuk ka shpit, nuk ka ku e qabrovi. Ka t'i kushe nuk martohet se nuk është punë. Mirë po, ki e qonë mësitin. Apo vojësës, përshemë më lëvinë mësitin. Super më abetet janë, loqë kja. Mirë, ke puna veç me thonë po, për njëherë, prishën teme. Kur gjoj, para herë kur gjoj. Mirë po këtë i botë nja 4-5 herë. A, të herë dojtë oshë. Kjo në sirë i prishës. Kësa i thënë sirë të frikë. Apo sirë në hënuse. Dhe me thonë me metë gjithmonë beqarë. Isha Allah nuk kajnë këtë frikë tonë, nga rapë dhe alimin qësë sirë. Edhe kjo është e përhapë vinë të tonë. Ka shumë dojtë oshë. Kse raste, muj me cekën 100. Për shembol nja për i raste vinë shoqem, do me thonë vinë familjarë dhe të reshojtë që për me fri njonën për shembol, të të rjetë binë, të të katër, të të bëmë për njëherë nuk e, të i fri njonës, të të katër, të të qatë problem. Në dhe të këndo. Kjo së është veçte femnët, mësla mërë të kush, veçte femnët, jo, ka dhe dhe djemë. Ka një ufënë në rastë, ku djali, vla, sa punë më martu, ka shku i ka buru ke, dikush tjetër, dhe lamë dhe la, sot e kësaj dite, nështë i martu, më Allah i dhashtë për e qëtë jara për lalimin. Pasaj vajdashur, asirul mahab, sidi dashurijës. Sidi dashurijës është, e domë, po shemë do një qikë klasë atë, mirë po ti e ku me ditë si java në zvithera, unë në më dhe atë në këta. Së munë, shkur qish me ta, qka banë, shkon banë se hire. Ja merë do një fleu të kasajna, apo ja merë foton për Facebookit, e besoj që e kanë cekë një rast, do me thonë ku njoni kërkom për më martu me njonën me fotot të Facebookit, të këto dokumentet ajshës që ja kemi pas morën, do me thonë ato fotot, kur thamë ja kemi morë, jo që ja kemi morë, ne për në kanë konë familjarë të asojnë, në kanë konë neve, mos të keshë kuptonë ati kështë ato, jo, familjarë të asojnë, kanë shprejtë dhe shqit që me pastru atë vend, edhe kanë shkur të vazhni e kanë pasru sa ato janë tuk, i thot gjinit, shkojnë të trupi asojnë, e shkojnë të mendja tina, edhe ja banë atë gjallin, shka me po, vëllo, me apru këtë dënjojnë, edhe atë gjallin, thot ki maj mirë se ki s'ka. A në ashtë anë zhvira në grafë. Edhe kjo ndodhë. Edhe kjo mundet me në ndodhë, për du s'na donë asë gjithë që mos në ndodhë, ja rëtë bedalimi. A si hrë të khjitë, sire i hamendjes, duke që i kibon një puna mërë, se kibon. Ta mërë menja e, thot, i kam ledzu për 5 faqe, sot kuran, ja, besi kam ledzu, i kam ledzu. Së të ndodhë leve me të ledzu, ma mos, sa gla, e kam bëjt një etiketa dhja, një dhja, një dhja, e shtaj i dishim të ashtë, sa i ka lujta, një dhja. Apo, për shembol, a kesh, a s'kesh, a bleta buk, a s'bleta, a mu non-stop, non-stop që këtë problem, non-stop që këtë problem. Edhe kjo, do me thonë, është prej sirët. Ka si hrë gjënu, e këtu vlojt është ka mu nalë, papës. Hajde, shë Allah. Ka si hrë për me të bu budalë.
Po, vladoshër, 1.000.000%, përmi se 75% që janë bardovët, janë të mund për gjemë. Në këtë të thamë me plët bindje, edhe mujë me sëllë argumente, qëndra mi argumente. Në bardovët që janë të rëne, për në Kosovë në Lipjani që, spitalin e Lipionit, shtimi, falë, spitalin e shtimi, së të ne këtojnë bardovët nashtë. Lojt është përmi se 70%, po thamë 100%, po edhe nëse thamë 100% është thamë zgavoj. A përmi se 70%, lirisht, baj i beje, në allohë, së përmë tala që kanë problem gjinë. A më thonë ato, ose kanë sehire, ose kanë sunë gjemëve. Edhe atje, për e gazaj një rast, që vete kanë po, do me thamë gjinë, që asë i lojë sirja, ka pos për në bo, budohë. E veç me ku me që këtë smutë në të këtë qënë janë në katën e 7. Do me thonë ku e kunë spitali u shtarak. Në katën e 7, edhe ashtë filan doktori, edhe mirë një hopa, jarova dhe imë në të hopëve në katëse këtë, qarë me pikjo. Diazepam, edhe një tjetër e harova ashtë. Jo, jo. Qish? Leksilion me këtë, o, këtë, vesh me pi që këtë, pi e që këtë, pi e që këtë, pi e që këtë. O, loj, bi loj, kina shku e kina vetë, sinqerisht, vesh me këshin ashtë për një me që atje veni. A ne dishme se ki, s'ko shumë sa me shku atje. Kina shku në spital, për e me në katën e 7, filan a ashtë, a po filan doktori po, ashtë filan doktori po. Ele, do më thonë, në rukje, ashtë bunë shumë mirë dhe nuk ka nevoja së propa. Për këta, shpesh e di thonë, kur shkojsh në Evropa e ki po, është qa është stresin në islam. Allah alem, ti ka ditë qëtoni e donije, të ka po stresin në kriën tonë, se ti pën ki stres. O gjo, shumë janë depresion të madhë. Allah alem, qëfar gjini madhë. Se s'ka shumë qa, shka, para me dëpi hova për me zonë gjumi. Kjo është, për këtë vlajdoshe ilo që ka. Pasaj thash, duhe dhe një sirë është, sirë i livje, me i livë burin me grujës, sirë për me, dhe me thone, e kuptoni qështën e të lidhë në burit e grujës. Ka sirë për shemull që mos në metë shtatë zonë. Ka sirë një amit fëmi. Që janë shtë, dy sirë janë të kundër. Për shemë, ka sirë, s'ka shumë sa me metë. A më ka sirë të ma metë, se cilën 13.4 të në abërton, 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 abërton. Për shemull, i banë 4-5 abortime. 2-3 abortime i banë. Si ti bojë 2-3 abortime, bojë do shë lirë ishë njëse me rukjese, apo i dhem funi barkë. I dhem funi barkë, t'i ku qitët koma e djallë, ka dhimbje në funin e shpinës. Do kitë janë shenja të cilët do të mira vetit masë, për këtë kusë në allonë asë vëgjët, që t'na banë për atyllet të cilët mundohen, masë. Qish më shnush? Më shnush e shumë letë, bojë do shë, veç banë në musliman shnushesh. Që kaqë? Presendjeve mësë shumë të që njeri unë ndihmonë para dhe gjatë procesit shërimit dhe mësë procesit shërimit është namazë. Vallaj vlojt është nuk ka sendi cili ndronë, desh pise hirit, desh kur t'i shis mund, desh masit t'i shis mund, sikur që është namazë. Vallaj bilo kemi rast edhe di dhe jemi binqë ku personi cili porosit sihre, person, personi cili porosit sihre për me i posë se hirit filonit. I thote, që që ka spore, t'ja ba një sehire filonit, shkona i mi bu sehire, i lemrot se i bazit këti personit që ka prosicin, dhe thote, se ka pësiri, s'ka shansa, falë në masaj, se ka pësiri, u mita të pësiri, ka i mbritë, me që sa tonë, personi i smund, femën, ka i mbritë, dhe se ka i nërë, ditë të veta, menstruacionët, edhe ka i gjithë, do në përmendit të allohë, që panë natale, qëtëre ka ka pësiri. Po e ka posir me slik, me imë, me kitë, kitë lojë të sirit mund shumë, kitë lojë të sirit mund shumë, se ka po, eqë, e ka i pritën, do më thonë e dina fort mirë, se ka ndalë ato shkrimet atyre dhe i këmi posë në dorë, dhe i kemi, dhe sot e këtë dit i kemi ato ankesi që ka ankocë se i bozi me këtë personin që ka prosit, sirit, dhe se ka posirit, vëllë, falë, s'ka shumë që me ka posirit. Ka i thonë e po, e kena me pritë, e kur t'i vindë dit, edhe e kopë. Pasaj dhe toshtë janë disa ibadete të vogla, synjën njërit janë shumë të vogla. Shumë të leta, amot në mbrojnë për e thotë, dhikrat, përmendja Allah.
një dhikër të cilën shumica për neve harojna, kur hi në mbajnë. Ndesh më pastruhe, ndesh me kri nevoje. Shumë e leta është. O Allah, kërkojmë mbrojtje prej gjimve meshme dhe gjimve fejme. Që ka që? Shumë letë. Elhamdulillah, sot kete telefonet kemi të menqë. E zribë mburoja muslimonit, edhe mëson, funi-funit e shkun me një letër e njitë para së mi në vecej që sërë të të në tejtë. A dini sa të mbronë kjo vladoshme? Kjo të mbronë për e sopë, se momentin që e thu këtë lutje, momentin që e thu këtë lutje, dhe hinë banjo, më gjinit ti nuk të shëfë. Ta më thonë, fillon gjinit, ti bosh i pa dukshëm për gjinit. Jo për që për këtë gjinit, ta me ku një smunë që e ki gjinit në trupë, kur të ishë mrejnë e thuke do, nuk qef më e gjinë, nuk e di ku i e më. A e di që në banjo i, a më ku cilin vend nuk e di. Kur e thena ke pse, vlado që egziston një lojës, një problema është, edhe kjo është në problemet më dojë është, kur gjinë, apo gjinesha, dashurot e kë njeri ju. Dhe kjo është problemi ma. Kjo është problemi ma. Pse, ka hishë shohë që me bo banjo, aga e ka shtu muzikën, kënën, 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 latin, gratin, gjithësatin, njësatin banjo. Ka ka përci dënjone, ka po vlo, shka me pas qirët djerë, blopi ka hije. A dhe kunder ta, ka një femna për shembo, vajzere, ka një më pastru, as këtë dohar, një sakë, 45 minuta në banjo. Pasaj, se do kërkan heqë, kamerat veç vetë me nejtë, full me vetë vetën e vetë, shpesh herë bëhë gjënubë, non stop për shumë, se cilën ditën, ditën, tretën ditë gjënubë, kur që odë sabak, kur të shofet ma vjaftë këni, ka qafa që këni ma vjaftë këtë, kom t'i ka, kofshet t'i ka ma vjaftë ta. Këto këtë janë loj dashër, që sa letë, një dojë vogël, e mërë nësërë. Dojën kur t'a shpi shpi. Bismillah, të vëkertu ala Allah, wa la hawla wa la kuvvete illa billah. Këti dini, bismillah dini me thonë këti, të vëkertu ala Allah dini me thonë, wa la hawla wa la kuvvete illa billah dini. Që të veç e radhiket, a dini sa të një mund dhe dashë. O Allah, billah e dhe gjini me desh me të poti shka, di për një me kona, di kësa armiki atina, me desh me të poti shka për gjonë. Ka me thazu një rast. Shkojna me gjithë një sirë. Shkojna me gjithë një sirë. Ma bërë Allah se ju kam pivë, Allah, mduhet. Shkova me gjithë një sirë, mirë po kur kina dollë 4 persona për shpijës. Trej kina thonë këtë do, realitet, trej kina thonë farë si kur unë me thonë. Ato i këshin pas thonë, tu trej të një kësha unë me thonë. Shkoj në atë sasirë. I bajnë në rukje e frinë, ato thot, o gjo, gjinë, thot, gjinë, thot, e kanë qejë vlasirë, ku e di, e ja kanë ndru vejnë. Po që bëja ndrumë, ta më rëveshin ato orë, e mirë, hajde në të ukëthim të shpia, frinë në frinë, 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 për zdite, kur dojnë, hajde, pa një një dojnë, kejtë, pa në kejtë dojnë, një për më kejtë, disë me një atak, e dhe më gjinës të shemë, kujna të shku, bësh, kajna të shku, a kajna të hecët, kajna shku tërë të vene, bësë me lejkë në gjithë. Edhe ka shumë dojë, që dojë doshët, po ju ka të përse, se në shkatë shkërmeni mundet me ndonë. Pre senëve që të cilët për mu ishte, jo që une, dhe me thonë, në atë aspektin, si kur Ibrahim e Islam, kërë kërë ka thonë, Allah, më ka të zëmë që ishte gjallë, vdekë, në ka thonë, psa, a në këtë më zëmë besë mua, ka thonë, o, zemra, të më qëtësot, ka thonë, atër e mirë, me të do, kofsh, edhe i kanë gjitë. Jemi konë, duke po rruke me një vendë, dhe të shumë. Le bro, taj vlove, Allah e më shëroft, Allah e shëroft, sa leo është të smunë të personi, Allah e shëroft, banja amin, dhe të shumë, Allah e zëtë smunë të ishë, Allah e shëroft, në rabbe dhe amin. Ka, dhe me thonë, ko gja një kohë të kohë që në është të smunë. E fri, shkët të shpia, le bro, taj vlove, ka, dhe me thonë, ka ora njatë natë, sa Allah sëllam, në si, vlove, amin, në shkët, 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 unë atë mende, ja kanë koqit gjishti, se gjithë të koqit, ta koqit e donë që shto, mu që këtë shkupin me ta për shto pa dhja ove. Ja kanë koqit gjishti, unë, ja kanë shti në gjithë gjishti. Unë në atë aspekt që kja është në thonë, hej, ja kanë koqit gjishti, shte e smunët me, ta shlo, kolloj me kje, a ki vajollirit frim pati, shtire gjishti në vajollirit. A vajolloj e ka shti, normal, e ka shti bëlla e u kri puna. Më në gjithë, ka sati në, selamu, shkajti për vlo, e mirë, mirë, së në shra, e kam atë vlo të zemrë, se kam, dhe më thonë se, më shkutani që
gjithë se cilit ja qelin njatë natës telefonin. Po, në arroni e një këta. Adullaj kam e dzemrës, dhe më. Selam e më shkajte, vëllaj, mi është në shvolla që, tha, a dhe ja kanë shti kom gips, e suk në pëtha shtë kalzova, vëllaj, një eftinja, më e lirë. A më ajt, ajt vëllaj, Allah ishtë për left, nesë më ka kuptu mu që unë, se jam të e kuptu atë qëfar gajnë, po, kur ma qënë slikë, në gips, në gips, ja di kur të ahtë ishtë dorë, me shti në gips. Tu di kom të e kështë në gips. Edhe mu më duke pak se e di se që mësa jetoj që vlajdojsh të dhome e ka ndyrë kalzujuve e di e vetin të në me dhonë që shumë absurd e ashtë. Edhe shkum me frinë ishë akun e gjumon, si kur sot e di. Gjini kërcënohet neve dhe të ka me shtin kemë gips këta. Si kur mumi frikë qatë e që për media. Edhe dërmon. Ko edhe shumë më furtë, në e bani Allah, në ishë Allah, u ashtë për dhe. Ja, po, mëri. Allah është me liftë hoxën edhe pse dëmonë kjo temë është shumë e gjatë që e cekje dhe hoxën për shërimin është shumë pak në kifor, për Allah i të fort. Ju kalëtova musliman me komerç, namazin, a për të më nështë taj qëtet. Musliman e dhe 14 minuta. Allah i ndërruhë, do të mundohme që kemi edhe me sa më serios, po një të kohë që e cekje dhe hoxën të ligjeratës, që njëriju nuk duhet të friksohet, po duhet i mbështetit Allahu subhanu talem, sa njeri i cili mbështetet Allahut subhanahu wa taala, ndihim Allahut është me ta. Mirë po kur Allahut do të sprovojë dikonin, mundet me qenë edhe me namaz, edhe me Kur'an, edhe me gjitha. Mirë po sprova ati është që Allahut do të sprovojë që e cekë në fillim, unë kur ja fillova, që zonin e ti të ndëgjoje duke po dua, duke lëzu Kur'an, Allahut mundet me sprovojë dhe me namazli, edhe me një njeri i cili është me ta të mirat. Mi pa janë shprej dashurisë që Allah e ka ndaj robit tina. Ndërsa e kundër të ndodhë kur me një mëkatar, me një gjunaqar, i cili asnjëherë nuk i pendohet Allah, ndosha dhe para ta është sinjal që Allah e donë në sprovon që ka ktheje. Dhe duhet në e vazhdimisht bëjmë i badet Allahun që të mbrohemi. Andaj pyetje do t'jenë besën që edhe hoqët do t'a shtjeluje, po sa ma shkurt i shola, që mos fjullodhme edhe juve. Po ju të cilët, të më dhonë, keni ndë një obligim familial, njëri të lirë për me shkuë, më sotot dhe që ju thaja që ke ismë në t'i shkajt ashtë. Që që më sotot, në të lirë njëri. Andaj pyetje e parë, e kësha lutë hotën që t'je se sa ma i shkuë t'in shalla, në përgjigje, normal, se elhamdulla ka materiale hoxha shumë, edhe është duke lezu për këto tematika shumë, andaj edhe materiali i tingë është e bandë që aji të shpjeguje zdo të gjatë detalisht, neve në u kishë konvenu sa ma shkurt e sa ma pak. Po jo, që ishte ek edhe këshu me ra. Allah ishë problem për përgjigjën e ftesës dhe këtë temë të cilën e ka morë. Pytje e parë është simptome që njeri u smuët prej sihrit apo gjinit ashek. Ur në hoqë. Edhe shka ashek të adin gjëma. Se të ashtë të më thonë ashek e din kemi, duke se tur që ashtë fjalla, ishk, alon, dashuri. Dhe më thonë sihri apo gjinit, dashurum. Thash për shenjeve të cilët i ka, të më thonë njeriu, nëse shë ondra si shpesh, ondra të fliçta. Të mirë. Tamo. Në Allah që përdej, në kërpe e ke. Në adhon, ondra të fliçta të cilët njeriu shep duke bo mardhonje me persona, nëse janë të shpesh. Nëse ndodhë që vallaj, nëse i ri o vallaj, normal është me batë. Nuk është mirë, po nëse janë të shpesh, atëherë është problem. Nëse ndjenë që kur të falësh, apo kur bish me fletë, si kur me konë dë një person nga teje, me fletë, ndjenë, dhe më thonë, keni falë ndjenë që dikush është në sopë me tije, nëse zgjosh më nxetë dhe shef shenja në trupë, të ma vjafta, dhe më thonë, si kur ploqe që shtonë, që këto, shumicën e rastëve i kinë qëket pjesë, pjesën e gjopësit, edhe kofshë, 90% janë që këto pjesë, dhe më thonë, këto janë shenjë, janë simptome që ka dhe tjera, mirë po këtë janë matë dukshmet të cilët gjinja është ashik. Apo nëse është martu se, do me thonë, gjatë martesës, ajo shik i banë rezistencë, mirë po e të thonë mësia që mu martu e personi, mirë po kur të fleje me bashkërët në vetë nëse ka pengesa, do me thonë edhe kjo është shenjë që ka shonca me kone dhe ashik. Po dhe shumë lehtoqë. Pytja tjetër është, mune me hi më shumë se një gjinë në trupin e njeriut,
dhe është mirë me folë për këto tema shumë, domthonë njerëzit që zakonisht folin për xhin, domthonë është mirë shpesh me folë, apo është muhabet jo i mirë? Domthonë këto janë dy pyetje me një. A mundën me imen i trup ma shumë të në gjimë? Po mundën me imen për e dashë. Më thonë, ati argumente, o që nuk ka argumente, dhe më thonë prej koronit edhe sunetit që e vërtetën një gjokë tijë, mirë po praktika e përdiqme, dhe më thonë, të regon që eksiston mundësia me imen i trup ma shumë të në gjimë. Më thonë, ka, pasi se cilë e pre neve e kemi një karinë, dhe më thonë e kemi një gjenë shëqlu se cilë e din të kalumën tonë, ta më nuk e din, andaj edhe përshështë se i rëbazit të magjistarit të kalumën mundet me të kalcun detaj, atë shka e din ti, edhe se i rëbazit e din, kur gjo nuk im shefa ta sojna, se ti e ki gjinë një shëqlu, e ki dhe më thonë USB të cilë e një meri informatët gjinë i se i rëbazit, edhe të kalcun të kalumën tonë e kitë, mi pa ta më smunet me dite. Dhe më thonë ti e ki një gjenë plus edhe një atë bon, bon, dy, dhe më thonë ka shansa që me i, ma shumë se një gjenë, provoja e vërtetën një gjokë tivë, do me thonë edhe jam i bëndë që mune një milion përqenë që egziston mundësia mi i ma shumë se një gjithë. Edhe, a është mirë të folet pasaj. Vlajtoshë, në këtë kohë, jo që është mirë. Unë e kam pëndimi që ndashtë edhe është edhe vajtje po vlajtoshë. Pse, vlajtoshë, njof njeri që arponë 40 vjetë i smunë të vlajtoshë. 40 vjetë i smunë, unë i me paramendu të me të vindë krije 40 vjetë non stop. I ka jetë skitë doktor të dënjohës, Slovenia, thonë. Analizave, në Bulgaria konë analizë, në Gjermani, Finland, ku i ka në fondë, ndikon ka shkuve, me bo analiza, pas gjithë kësojna, shërimin e ka gjithë Kurana dhe Sunnet. Ka thonë për nga meri, së dhe sëllëm kush e lërgën një brengë, një muslimonit, Allah, e lërgën një brengë për brengë, vëqen. Jo që më bo tim, non stop më shtjelu, mirë po, me ditë besimtari muslimoni që egziston mundësia, shkën doktor këtë normal legut, me ditë që egziston mundësia që mundet me konë t'i kush i smut, dhe shkën e ba një prov, s'prish kur që nështë, dhe me thonë, ma keqë s'prishon ca mundohet. Allah shumë lehtoq, cilët janë tipovet e një rukje gjie, dhe ale ju të bo rukje një njëri, i cilë është dhe me thonën me moral, apo me i badet katastrof, i cilë dhe mon nuk e ti ato tematika, ale ju të me bo e rukje. Tipore. Lajda është në shka është rukje mas mirë dhe është njeri u me i bu vetë vetës. A, nuk ka vej për matë mirë se njeri u me i bu rukje vetë vetës. Që që i bat njeri u rukje vetë vetës? I lezën kuram vetë vetës. E mërë dorën e vetë, e vendosë vendet të cilën i dhenë. E dhe fillën me lezën kuram. Apo fillën me lezën dohët, të cilët i ka po për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është me e mire e më të mires. E mirë po, ka dë njerë shejtoni i mashtronë që mos me shku të kruke në gjitë, ja kujton gjithmonë, e, qëron, dëshme kompjative 70.000 që hinë pa hesop. Dhe me thonë, prej 70.000 njerëzve të cilët do t'hinë gjennet pa logari, janë ato të cilët nuk kërkojnë me ju bo rukje. Ama i ngratë cigarën e qënë, ka valë dhe do të gjithë du me kompjative 70.000 valla që hinë, ketërsi ka në ato 70.000 që hinë. Dhe me thonë, shko ban rukje, më se mërë qovë vetë vetën, se këra si kënë ato të cilët mërë në 70.000. Ti parët, aqë sa ma i e ofër, aqë sa ma i e ofër, Kur'anit dhe sunetit, aqë kime posë sukses. Edhe ku thamë të suksesi, vlajdoshët ka fillu me posë bindje, se suksesi është, jo që ka fillu me posë bindje, po 100% qështje e shërimit është dorët Allahot, së përnë atajë. Marë në një menë, vlajdoshët, aqë sa i në pështetesh Allahot, atë sa ki bindit që Allah në shërus, atë sa praktikon në urdhët Allah të shërimin e ki ma ofër, atë sa fillon të bështetë të rukin gjia, atë sa fillon të bështetë Allah që këtë të fillon e rukin gjia saj ma e fort, Allah nuk ka të fort lisht. Ka të fort lisht në aspekt në praktikimit të sunetit, a më ti nëse ki më bështetje të mërmina që fillon e rukin gjia ma e fort, dhe dashon, Allah i piloj këthe ripërtrije besimin duke më bështetë në Allah, shërus atë shë Allahu shëron, vloj dashët, ka raste që vëllaj mi pas lecu gurit qa që Kur'an, gurit mi pas lecu qa që Kur'an, ndë këtë ishte shnurë, gurit, e jo gjimi. Allah të ka të njofë raste që ndështar 2 vjet i lecuot nësë të Kur'an, 2 vjet, po tam 700 dit me ju lecu qdo dit Kur'an, hallo Allah zë që s'ka ta në emër më shërua, për s'ka Allah i din mas mirë. E për këtë, rukje gjia duhet jetë besitari që një ka frikë Allah të zëshet, mundohet me praktiku kuronën dhe sunetit, e mundohet me konë sama i devoqëm, sama ofër Allah të subhanu wa ta'ala. Allah shumë dhe. Një ashtu pyke e radhës është cilat probleme shkakton në lukët prej sihrit, simptomet. Një apri lojeve të sihrit, vlajt është që dëni me ditën, është edhe sihri i hangër apo i pimë, ka sihrit steptikët, ka
kosjer të hangër të bim, kosjer me dhej gjenaze, me dhej vore, kosjer me pen, kosjer me hajmali, kosjer me numra, kosjer me flok, dhe me thonë buon me qëfar dhe, e njëm prej lojeve të sile, nashtë edhe loj, dhe me thonë që shumicën tekne, po fulli për të ne i përdorin dy, nësa është i hangër apo i bim janë dy, apo tre, mas mirë të po thonë, zhiv, mire që të zhivën e keqë, jo, vëllaj se nga qita zhivat mire nga së keqë, të djetë i kim rejna. Heç, haroj, apo t'japin u gjenazës, apo gjatë fliqët. Në më thëmë, ose zhiv, u gjenazë, fliqët, edhe tërë, të trijet janë lukët. Të trijet në lukët. Simptomët, dhibet lukët, e ndjenë në lukët, si një topë. I së mund t'i ndjenë, lëvisë, si topë. I rejnë lukët e zimërë, me tre zemra, non stop, tik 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 tik, e ndjenë. I së mund t'i ndjenë këta, dhe më thonë e shnushe, nuk i ka këta aset. I frijet lukësi, pas e bërë. I frijet lukësi, pas e bërë. Këtërën ma të dukshme. Këtërën, apo ndjenë në dzëtsin, brendësin e lukësi, ndjenë në dzëtsin. Këtërën ma të dukshme për ato që të kanë bënë me lukësi. Si shërohet? Shërohet nëse e vjellë. Janë dy mënira. Si, qka është lukësi, e përmedal janë dy mënira. Mënira e para është në përmjet dvjellëmës, edhe mënira e dita është me përqitje. Për të dilë e përdorët, ose rukja, kësa mësia që qatë lezimit koronit e vjellë seren, apo përdorën e terapia të cilët rukjegjia ja je, për shembol dhe shef se qka është e atina dhe je, të panë e këtë, panë e këtë, panë e këtë, edhe shalla mi një nga dhe shërru. Pra, e cekit, rukjegjia nuk shnosh. Rukjegjia nuk shnosh, o shnosh Allah. E kësa mësia që thash, ka rastë që sa kam shku, bismillah, elhamdulillahi rabbil alamin, ose që kanë seri, që këna mori këna pish, kam shku shpi. Ka rastë edhe është dy vjeti lexohet, me i pas lezu gurit kuran që atë shumë, kish ka dhu kua seri, amon, ka dhe realatë. E kjo është që shëru se shë Allah së këmë kala. Pyke e radhas, dhe dje isha me një rast në rukje, që personi është i smut dhe më thot që ti e kini e gjë musliman, a ka dhe shka rezik për ta? Fjellemi të vladashur, do të me pas kujdes për gjendë. Nuk ju besohet gjinit ku me ditë që ka me thonë. Kjo është regull dhe numër një. Êshtë ati të venë mësëllë, pësa të të këpëve bëhë dhe fjedu. E ka thonë të vërtetën edhe pëse është rëna e vërtës, nga një shtarë. Nuk ju besohet gjinit, hiq, asë pa. Hiq, fare. Ki gjinë musliman, s'ki gjinë musliman, elhamdullat, nësa është ai gjinë musliman, elhamdullat që është, a e krinë obligimin e vetë, ti e krinë obligimin tanë, nuk krinë muhabeti që ka të shpurë të shetë qartë, dhe më thonë. Mirë po, me i thonë ati gjinë musliman, në ka të zënë ku asere, po më në shmi, më thonë, po shpeta e ekstremi, ekstrema, dhe më thonë, që është vetë që e ku femini, Allah më shirovë, dhe më thonë, alejot, nëse din që ka të një gjendë musliman, a lejot mi kërku të një ndimë për qatë e për momentin me të krine, pun ka të ndihjo. Sikur që me por një musliman duke punu punën, dhe më thonë edhe, e ti shkon edhe një mona tina, dhe më thonë, ka edhe fetva edhe vetë prej shekull islam i vën të i mjes. Mirë po, pra, ju thamë vajdashën për shtetin Allah s.w.t. Ska sikur se Allah s.w.t. Wallahi billahi nuk ka sikur se Allah s.w.t. me ju në bështetin. Allah e të gjinë musliman, Allah e di në rase me gjinë musliman e me gjinë ketë janë ledhën, ba di avë, pa thonë Allah e nuk shtë api. Pyke e rarë dhe stot, ku lëshoj Koran gruja më kalzon edhe më thotë se sen e duron Korani, që ka me ba, cilë është mënira që a ju më shërruhe, pasi që nuk mundet me ndëzhu Koran. Fjellim e rëllaj dashkë të thashtë dhe më lonë që njeri ju dhe më janisë një ibadet. Ashtë i rrugë 2 metre, Ta mënë qaqë, zitë knena, zitë knena. E mush me imonë, me besim, janë gushton u dhe shejtone dhe fillon me shti dhe me nëzirë kada kada. Për ndryqë që aje mush me kufrë dhe qëtën e të poshtë. Në më thonë me gjëllohë me më kotë. Atë sa jafro është Allahot, atë që me që qënë. Më një dhe me mirë atë vajtashë, merë vaj u dhiri, vaj farave të zeza, misë të zi. Vaj u dhiri, vaj farave të zeza, misë të zi, i përzim të trijet, i ban koktel, e lin, bashortën tonë, apo lijet ajo 3-5 dit, edhe i shlën me zërmën ngu kura. Se ma shumë, se met nuk i dalin, me dik nuk des, sa kak nuk met, dhe anë që këtë trijet jo garantoj. Dhe anë që këtë trijet jo garantoj me leje në Allah, së konë talë. Që ka të dojdosh? Lije me këtë, edhe dhe dëgjoj kuran rukje, rukje këtë të gjallon, ndrejsh me shka mund me lezuhë.
Allah është lehtoq, inshallah edhe një tre pyetje edhe e përfundojmë. Pyetja e radhës thotë është, a mundet njeriu me pa xhinin? Njeriu nuk mundet me pa xhinin, në formën të cilën e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Në formën original të cilën e ka kriju Allahu subhanahu wa taala, asnjëse në asnjë mënyrë s'u e shef njeriu xhinin. Mirë, pa forma tjera mundet. Mund të kujtosh. Patalia e patë ndotë. Forma tjera mundet me e pare. Për këtë është hadithi për nga Merit, sallallahu alaihi wasallam, që nëse e shof në gjartë një shpe, gjartënit nëse e shof në shpe, në ndalot më imbyte, qati për qati, pa i dhonë a fatë, me i thonë dhe për shpije. Për këtë edhe të këne i ka i thonë lene se nga gjartë një shpije, sa bo? Se ka i prejkë gjartë një shpije. Pse? Gjini mund të mëtë, mund merë forma tjera të cilët i ka kriju Allah subhanahu wa ta'ala. Në më thonë, edhe nëse e merë atë formë dhe ti, a i merë atë vetit asë e formë shkaj ka mërë dhe ti e mbytë edhe e mbytë. Për këtë është atit për nga merit një qitë bashkërtori rritë të cilët kur ka një në shpit vetë, e ka po gjokën e ka mërë shqitën edhe i ka gjujtën, thotë e transmitu, si do me thonë nuk e rritë, kush ka dik i pari, a gjokëni, a njërë. Do me thonë, a gjujtësi, apo gjokë. Ma dhe këto këtë janë formën e vetë originalë, su në shef haroje. A nësi je i smundë, edhe ki një jetë gjinit, edhe ki gjinë mrejna, kush është i smundë këtë i shef? A në smundë nëse je, i me një fasë matë ronë pak, edhe ki gjinë mrejna, kush është i smundë këtë i shef, kush këtë gjinë? Ja, e dirë. Allah shpëlef të pyke e radhës është, a ka magji të bardhë dhe të zezë që është e njoftur të populli dhe a ka magji të mirë dhe të keqen. Ska magji as bardhë, as zezë, këtë janë katranë. A me zifët janë këtë. Për këtë edhe Allah zë gjithë ka thonë, o e të gavu ma të të lu shëjatin, o ala mulki Suleiman, o ma këfara Suleiman, o ala kine shëjatin e këfaru. Ju allimunë në nërës e sihë. Tha Allah zë gjënë, tha, me të vërdej, shëjtanë kënë buku fërë që kënë su njerëzve sihërë, magji. Ska e thonë asë magji në borë, e asë magji në zisë. Se me konë, shëriati do t'ishte precizë dhe i drejtë, ku do të thonë të që ku shënë sënë magji në borë, ka se varë, ku shënë sënë magji në zisë, ka të nëmjo. Lozën të doshë, e veç me shku të se i basë, veç me shkuë. Veç me ngu bërdushin në emision. Veç me ledzur horoskopi. Hiç mos me besu, veç që falë, haqë qiri në shkën të bërë. Veç me qirat me karta, televizor që dalë. Që qëtë kartat. 40 pranohet namazë. Hiç mos me besu. 40 pranohet namazë. Kur thamë pranohet namazë, e jështë e vëllohi, unë e hoqo, keqve të filonja pak edhe s'falë në më 40 ditë, jo, jo, ti ki mu falë. Ti ki mu falë, ki me kri obligimi, a më se vabë s'kije. A me bo mi besue, ka thonë bërë sëllem, me të vërdejt e ka përgën i eshtruhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mi besu se i rëvazet, e ki përgën i eshtruhe për nga me sëllem. Për këtë cilë jashtë, dojnë e prefejës. Kush banë se hive, nuk është musliman. Shkurt qip qaf, në më dhe mos një dhe ma tepër. Kush banë se hire, nuk është musliman. Allah shumë një fëtoq, dhe për fund, thot, dy pyetje me një, sa lloj të gjimve janë, a kemi gjimë të cilët janë mashkull dhe femër, dhe thot, ashtë simptom që harrojnë në namaz kur falen dhe kur punojnë. Ka vazhdojshme, ka lloj gjimë femra edhe ka gjimë meshkull, sa të shtohen. Në më thonë, kajmë pasarës. Matematizëm që kajmë pasarës, kajmë e vlatë, kajmë edhe gjeni mashtullore, femërore. Mirë pa janë si kur ne, Allah e djetë. A thonë, Allah e dina janë si kur ne. Mirë për të doshë është një aditë për nga mejri, sallallahu alaihi wasallam. Ku këtë për kutë, Allah e? Ku për nga meri, sallallahu sallam, në mësën duon që kur të flejmë e bashkërtet e tona, me e bojë.
kur të kemi marrëdhënie intime me gratë tona, do të më thonë këto. Përndryshe, nëse nuk e thon këto, bëhet ortak shejtani. Bashkë me shejtani. Edhe për këtë, Allah Azza wa Jalla kur i cilëson gratë e xhennetit, se çfarë gratë e xhennetit, ka thonë lem jetë mithë hunë në insun. Allah Azza wa Jalla thotë, për gratë e xhennetit nuk i ka prek as njerëzit dhe as gjinët. Gratë e xhennetit qatë që të patë qëta që janë, që nuk i ka i prek as njerëzit dhe as gjinë. Edhe dojtë ashtu që qëtash, se edhe me këtë e përfundoj, dojtë ashtu qatë shumë është e avancu me sihe. Qatë shumë ka sihe. Që edhe njerëzit e cilët janë me fomë, fomën e tyre besoj që nuk e ka në arritën pandimën e sihe. Edhe ato vete potencaj. Dhe në këtë kam e vete deklaratët e tyre, para disa ditve kshesha diçka, më interesoj ke përserin, e ndëgjova një intervjist Bob Dylanit, se di kush ashtë, veç që u dikteke që ashtë dikush i njofsh. Okay. Se njofsh, do me thonë e di që ishte i njofshëm, edhe pyte e gazetari, thot, plak ishte, mosh ishte, bajki. Dhe e boni, pëse se leti muzikën? Plak, moj të dek, moj, moj. Dhe jam të quë, në vetë premtimin që ja kam dhonën dikujnë. Tha, kujtë ja ki dhonë atë premtim? Tha, ja kam dhonë shefit kryesor. Edhe kini gazetari po talët me të tha, a cilit shef? Tha, shefit i cili ashtë në tokë, edhe i cili ashtë në atë botë që nuk shife. E kini vitin 1991. Nëse zgaboj në Paris, nëse zgaboj, mirë po vitin 1991, Sirena Williams, numër një, e gjeni full me t'ika. Tenis të lujt full. Unë i kam 6 persona. Kur jam kjo, kalzon dhe me thone, kam këta, kam këta, kam këta, kam këta, kam këta, kur jam qëtu, kur luj me këtë, jam ma e fort, kur jam këta. Bjose, zbame përmenë se gjamija shumase, e vetë e pranon, thot që vin, dikush vin tru. Edhe kojim në nësashë. Edhe vetë, thot vin hin tru, edhe unë e përqatar muj me kënu e shumë gatë. Edhe muj me bo akrobacionet të cilët as shpim e dish një bosu një baj. Një raper tjetër, edhe aj vetë e potencion me fjallë të veta. Thot që unë e kam, dhe me thonë, e kam shok i blisin, edhe bashkë nëjna, thot e eshe, po thot e shokën e. Edhe plus një shte një farë, dhe me thonë, mujë mjë të cekë e një allaj dashët, Denis Rodmoni, vetë e ka potencion që i hinë dikush trupë edhe ban qasë i butalakije edhe ban sejnë dhe shumë, dhe me thonë, e para disa ditë vetë, dhe me thonë, me interesuje ke diçka tjetër, lipshan diçka tjetër, e roshën në që që këta. Deklaratet e tyre, sidomos kjo thash Bjose edhe që e shkallun Williams, shkallun tenis, ajë në apë dhe në kanëtë në vlatë, nuk ka hitë që ati thotë, po, në vinë njëri, thotë, ingrejt dorët, hinë një trupë, e ndje që mrejnë ashtë, dhe me thonë, edhe ko e në që kështo, edhe ajo thotë, unë i kam gjasht, ajë shkallun e tenis, thotë, i kam gjasht, këtë që ka i kam në kashtë, Allah edhe mas mirë, ti prapë po dhamë, mirë po se pas deklaratëve të tjilë edhe, nëse njef botën e gjimve, edhe pse e kalcek edhe një ras për një aktori arova jemi, para se me hien, me inqizu e firke gjinin, dhe me nëmë bashkë e dhe kështon, dhe me nëmë bajke një farë ritualisht, shka e firke gjinin, ishte inqizu me. Shalë Allah e si nabë i mërë me, mi përthi ose, amo, Allah e shalë, Allah e shalë dreft, Allah e ndëroft, Allah e shalë e papu me gjenet e firdos. Allah shpërbleft hoxën për kohën që e ka ndalë dhe juve të ndërëm të gjëmat, Allah shpërbleft, Allah i paguf me gjennet. Lusë Allah më fëmëllartë në këtë qasë të që jemi gati afër iftarit edhe pak kohë,
Lusë Allahun subhanahu wa taala që Allahu çdo të sëmurë nga sahiri Allahu të shëron. Lusë Allahun gjithë ata të cilët kanë bame, Allahu të shëroje. Ndërsa se një basat Allahu të shkatruje. Lusë Allahun familjarë që Allahu neve, këto që jemi dhe familjarët e tanë dhe muslimant anë kam botu së janë, Allahu të imbroje nga shtëhirja. Ata të cilët janë të privum nga famit, për shakë se hirës Allahu të gëzoje me fami. Lusë Allahun familjarë që Allahu neve të naruje nga ata pun të fliqura. Për fund Allah ju shpërblej për sabrën që kini ba, dhe për nderin mund që ma kini ba dhe kini arpa dhe hoqës, Allah i nderoft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.